Zoti Ministër, do doja sikur këtë prezantim që do bëni sot, ta bënim në bazë të sa pyetjeve që unë kam dëshirë të shtroj, dhe ta bëjmë sa më të përmbledhur në mënyrë që të jemi sa më të qartë edhe... ...për të bërë këto pyetje që... Unë doja që të adresoja këto pyetje. Zoti Leshaj, a ka hetime të rjetëve të mëdha kriminale në kuptime? A ka goditje? Divine. Të doja një sqarim, sepse është vërtet një... ...qytës të tjerë, pra ekonomikë e tjerë dhe tjerë. I tani mos edhe promo su bëjla fazane. Që të largojnë dhe prandaj do doja një... Sigurisht që ka... ...një sharim të kjo pjesë, sepse... ...ka faktor ndryshme. Nuk do doja që t'i t'ja lene një përgjithsime dhe në tjimeve. Nuk bërra të kërë, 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 nuk bërra të kër